Salmi 33. Nga silloni o njerëz të drejt tek Zoti, lëvdimi u shkon për 7 njerëzve të drejt. Kremtojeni Zotin me qeste, këndojeni ati me harpër me 10 tela, këndojeni një kantik të ri, bjerini me mjeshtëri veglës dhe prohoritni. Sepse fjala e Zotit është e drejt dhe të gjithë veprat e ti janë për me saktësi. A je do drejtsin dhe barazin, to ka është mbushur nga mirësitë e Zotit. Qejt u bën me anë të fjalës së Zotit dhe tërë ushtria e tyre me anë të frymës së gojës së tij. Ai mblodhi ujërat në një tokë dhe vendosi thellësitë e tyre të mëdha si të rezervuarve. Tërë toka, le të ketë frikë nga Zoti dhe le të dridhen para tij tërë banorët e botës, sepse ai foli dhe gjoja u bën. Ai urdhëroi dhe gjoja u shfaq. Zoti e bën të dështoj planin e kombeve dhe asgjëson synimet e popujve. Plani Zotit mbetet për jetë dhe qëllimet e zemrës e tij për çdo brez. Luma i komb që ka perëndim Zoti. Lum populli që ai ka zgjedhur për trashëgim të tij. Zoti shikon nga qielli, ai shikon tërë bijtë e njerëzve. Nga vendi banimit të tij, ai kqyr tërë banorët e tokës. Ai e ka formuar zemrën e të gjithve që kupton tër veprat e tyre. Mbreti nuk shpëtohet nga një ushtri e madhe. Trini nuk shpëton për shkak të forcës së tij të madhe. Kali është një shpresë e kotë. Shpëtimi dhe me forcën e tij të madhe nuk mund të shpëtojë asnjëri nga rreziku. Ja, syri i Zotit është mbi ata që kanë frikë para tij, mbi ata që shpresojnë në mirësinë e tij. Për ta çliruar shpirtin e tyre nga vdekja dhe për t'i mbajtur të gjallë në kohë urie. Shpirti ynë pret Zotin. Ai është ndihma jonë dhe mburoja jonë. Po, zemra jonë do të gëzohet tek ai, sepse kemi besim në emrin e tij të shenjtë. Mirësia jote qof mbi ne, o Zot, sepse kemi pasur shpresë tek ti.